Që njeriu kur i ndreq punët mirë, financiarisht, kur i ndreq punët mirë, s'nin për kërkon. Një farë stabiliteti, atëherë është e vërtetë që shton peshë. Pyetjen e radhës pej bendit e ki a trosh sevdaja po vesin. Po shife, kur njeriu i ndreq punët mirë, shpesh herë duke bo ultrazonin edhe shof që Personi, përpos dhjamit që e ka përreth barkut... I ka do pare? Jo. Ah, I ka do pare, falë, i falë. Ka dhjam rreth organeve. E përpara, populli thoshte për dikon, kur i ka ndreq punët, e ke ka shti veshkën në dhjam. Ah, domethonë, unë i kom po do për me ta plotësu ty këtë muhabet, tu i mshu barki, që të thonë, kapital është kjo, a keni një edhe ju këtë sen? E, për zata, është, është evidente që njeriu kur i ndreq punët mirë, financiarisht edhe ka një farë, një farë stabiliteti, atëherë është e vërtetë që shton peshë. Edhe ky dhjami rreth organeve është ma i rrezikshëm se sa ky dhjami që është përreth barkut.